News 24 ka zbardhur detajet të reja nga dosja e timore e familje Smeta, ku tre fëmijët janë të arestuar, dërsa e oma është në netim pas i dyshojt se kishtë e djeni për vrasjen makabre të bashkëshortit të saj, pëllumb Meta. Vajza 19 vjeqare e familje Smeta ka dhe në dëshmi kontradiktore para hetuesve. Për rolin e nënës nënësësaj, Bjerina Metas, vendodhja e së cilës mbajt e fshet për shkak të siguris. Kruaja, dodet në netim në gjendje të lirë e dyshuar se kreu veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Blerina Meta vazhdon të mëhoj se ishte në djenit të njarjes pavarësish se në një nga dëshmi të shumëta që vajza e saj nën të mbëdjet vjeqare ka dhënë binjarjen, në dosin e timore sot se oma, kur mbëriti në, në banes, u trondit të mase pasi mësoj se qfar kishin bërë fëmijët në bashkëpunim. Kur mami u këthyën në shtëpi, u trondit nga jo që kishin bërë, të dyaj që në shtëpi, pastruam vendin dhe divanin nga gjaku, aty ku vëllai qëlloi babin. Ne i ngjitëm divanin në katë dytë ndërsa dy vëllezrit u morën me groposjen e trupit ka thën vajza përpara prokurorëve. Kjo dëshmi e saj edhe është pasuar nga një tjetër dëshmi te jetë kontradiktore në 19 vjeçares, e cila nuk i ka qendruar të njëjtit version. Vajza në këtë dëshmi të re fajson të ëmën nga çdo implikim në ngjarje duke i qendruar versionit se ajo e kishte mësuar këtë vërtetën vetëm pasi e kishte zbuluar policia. Mami ka dalë pas dreke pas i merej me punët e bujësis. Kur erdi, ajo nuk vurir reaz gjë. Nuk u shqetsua për mungesën e babit pas i mendoj se kishtë dalë për punë. Shkruet në një tjetër deklarat në dosjen hetimore të dhënë nga 19 vjeqarja, e cila shfajso në këto mënyrë të omër si personi tjetër që kishtë djenim bi krimin e kryer. Sakaj që versioni që vrasja ka ndodhur për shkak të një fejeset të pa dëshiruar nga vajza ju Meta, është rëzuar prej familjes ku mendoj se do të fejoj 19 -të vjeqarja të pyetur nga policia, ata kanë pohuar se pavarësisht dëshirës së tyre për të lidhur krushçi me familjen Meta, i ati vajzës Pëllumbi, u a kishte bërë të qartë se krushia nuk mund të bëj, pasi vajza do të vazhdojnë të shkollën dhe se nuk kishte as një plan për të fejuar. Treta arrestuarit, Hysen, Hygerta dhe Amaril Dometa përkatsisht motor e vla të hënën, pritet të dali në gjukat për të njërë me masën e siguris. Bitre fëmijet rëndojnë akuzat e vrasjes për e familjare në bashpunim si dhe moskalzim krimi.